Të ndërë miqë, mirë se shimi. Do të flasim sot në takim në sotën për një koncept gjithashtu mjaftë të njohër dhe mjaftë dëgjuar. Do të flasim për fjallën iman, çfarë kuptimi ka kjo fjallë nga buron, kjo fjallë dhe cilat janë disa prej dobive të imanit kryesisht. Gjitha këto do të në shpjegoj hoxha nderuar Ahmed Kalaja. Por selam aleikum, mirë se vini. Aleikum selam, mirë se gjetëm. Siç do të thotë, domethënë musliman që buron nga fjala islam, fjala mu'min vjen nga fjala iman. Domethënë islamin nënkupton nënshtrimin ndaj Zotit, ndërsa imanin nënkupton ndjeshmërinë e disa le të themi kritereve, disa principeve, disa parimeve që besimtari merr, domethënë të padiskutueshme, të mirëqenë që ekzistojnë dhe që nuk ka asnjëlloj dyshimi ai në vetvete për ekzistencën e tyre. Pra si më thon, për këtë arsye thuhet kushtet e besimit. Pra iman do thot besim, nëse besim, përkthejmë me një fjalë. Po, do të ndalemi tek edhe te kuptimi etnologjik dhe terminologjik. Pra ideja është, domethën, në përgjithësi ne e gjejmë kushtet e imanit, domethën kushtet e besimit. Domethën janë disa, le të themi disa pika brenda termit të besimit që njeriu patjetër duhet t'i realizojë dhe t'i kuptojë dhe t'i ndjejë dhe t'i jetë i sigurt që ato janë të mirëqëna. Mbas kësaj ai meriton emrin mu'min që vjen nga fjala iman, iman, besim. Mu'min, besimtar. Ndërsa nëse do të ndalemi si konceptin në term, normalisht ne e kemi thënë edhe herë tjera që kur zgjidhet le të themi një term në Islam, kapet sipas një rënje, sipas një kuptimi në gjuhën origjinale dhe normalisht ka të bëjë shumë lidhja mes të dyjave. Fjala iman ose amen e ju minu nuk kupton të besosh në diçka, ti jesh i sigurt në lajmin që ti jep dikush, pra dikush të njofton me diçka dhe ti je shumë i qetë dhe shumë i sigurt në atë që ka thënë ai. Në këtë rast ti quhesh mu'min. Për këtë arsye bitë e Jakubit i than tjatit të tyre, o ma ente bi mu'minin lena, o lo kun na sadikin, o babi than, ti s'ke për të na besuar neve, edhe po tham, edhe nëse ne po të thojshim të vërtetën, pra ti nuk ke për na besuar, pra e ke humbur besimin tek ne. Ky është kuptimi original i fjalës, pra të besosh dikën atë që thot, të besosh diçka që të thuhet. Në këtë rast ti quesh ke iman për këtë çështje, pra e beson një gjë të tillë. Ndërsa në kuptimin terminologjik si term, do të thotë që njeriu të besojë në çdo gjë që ka ardhur nga Zoti, në çdo gjë që ka ardhur nga profeti i tij sallallahu alajhi wasallam, ta deklarojë këtë besim me gojën e tij dhe ta vërtetojë këtë që ai beson dhe deklarojë me punët edhe me veprat e tij. Siç e përmenda edhe pak më herë, domethënë besimi ka disa kushte, pra njeriu nuk mund të quhet besimtar pse thjesht beson Zotin. Njëri nuk mund të quhet besimtar pse thjesht besoj se profeti Muhammed është i dërguar i Zotit. Jo. Besimi është të besosh në Allahun, të besosh në engjujt e tij, të besosh në librat e tij, të besosh në profetët e tij, të besosh në botën tjetër dhe në ringjallje, të besosh në caktimin, determinimin e Zotit, pra caktimin që çdo gjë është e shkruar dhe e përcaktuar nga Zoti. Atë që njerëzit e quajnë fati. Caktimi. Fati është i shkruar, po. Në momentin që njeriu të gjitha këto i beson dhe nuk ka në brëndësin e vetvetes ti dhe të qenjës ti kur farë dyshimi, asë një lojt dyshimi në vërtetsin e tyre dhe në eksistencin e tyre, në këtë rast quhet besimtar. Dhe është besimtari plot, pra e ka besuar besim. Besimtari plot. Edhe shumë interesant, dhe më thonë se është zgjedhur termi besimtar, sepse ne në jetën e përditshme përdorim termin dëshmitar edhe besimtar. Dëshmitar është ai i cili e përjeton gjën, pra e ka parë me sytë e tij, ndërsa besimtar është ai i cili beson pa e parë. Pra unë për shembull le të them, kur më thotë Iliri diçka, unë jam shumë i sigurt dhe e besoj fjalën e Ilirit. Unë e besoj fjalën e Ilirit. Nëse unë e shoh diçka, quhem dëshmitar okular i ngjarjes apo i asaj që është thënë apo i asaj që është deklaruar. Në rastin ton është zgjedhur termi besimtar. Pse? Sepse ne i besojmë të gjitha gjërat që na ka thënë profeti i Zotit. Edhe pse ne nuk kemi parë asgjë prej tyre. Pra, edhe pse ne themi Zoti ka lënë shenjat e tij kudo, po ne në fund fare përfundimisht nuk e kemi parë, pavarësisht se çdo gjë çon tek Zoti. Profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, pejgamberin e fundit, pra profetin e fundit, të dërguarin e Zotit, dashurin e tij, ne nuk e kemi parë. Mirë po e besojmë që ai ka ekzistuar, sepse
të gjitha rrethanat, të gjitha lajmet, të gjitha informacionet çojnë në ekzistencën e tij. Ne profetët e Zotit nuk I kemi parë, ama ne nuk kemi asnjë lloj dyshimi që kanë ekzistuar sepse lajmi për ta dhe për ekzistencën e tyre dhe për jetën e tyre na ka ardhur nëpërmjet Kur'anit. Pra ne jemi besimtar të dikujt që na ka rrëfyer për disa të vërteta që për ne janë të vërteta të padiskutueshme. Atëherë, në momentin që njeriu I pranon këto të vërteta, të mirë që janë dhe të padiskutueshme dhe brenda vetvetes tij nuk ka, si më thënë, asnjë lloj dyshimi për vërtetësinë e tyre, në këtë rast njeriu meriton titullin mu'minun, pra besimtar. Pra Islam musliman, iman mu'min. Islam I dorëzuar, pra ti e sheh fenë e Zotit, e studion, e lexon dhe e kupton që kjo është një fe e vërtetë dhe dorëzohesh pra pranon për të bërë antar I kësaj feje, antar I kësaj bashkësie, antar I këtyre rregullave. Mu'min do të thotë ti këto gjëra I përjeton. Pra informacionin ti e merr qysh tek informacioni mbi paketën që quhet Islam, ndërsa mu'min fillon edhe I përjeton. Që do të thotë? Çështja e ndjesisë tashmë, çështja e përjetimit. Ktu jemi tek përjetimi. Pra njeriu nuk është aq I ftohtë kur thotë unë besoj Zotin, jo e ndjen. Zotin, e ndjen mbikëqyrjen e tij, e ndjen le të themi mirësinë e tij, begatinë e tij, mëshirën e tij, por e ndjen edhe dënimin dhe ndëshkimin e tij dhe zemërimin dhe hidhrimin e tij kur gabon. Besimin në engjuj nuk është një koncept shumë I ftohtë. Kur themi ka engjuj, engjujt ekzistojnë, janë pranë nesh, na rrethojnë, shkruajnë veprat e njeriu, janë dëshmitar të çdo gjëje që ne bëjmë, kur bëjnë mirë, engjujt mblidhen pra nesh kur bëjmë keq engjujt na largohen dhe na afrohen djajt dhe shejtant. Pra është një koncept që është tashmë I përjetuar edhe le të themi besimin në librat e Zotit, nuk është thjesht një besim I akull që okay, besoj se Zoti ka zbritur librat dhe besoj që I fundit është Kurani dhe ky është vula e librave etj etj. Jo vetëm kaq, po ne kur e lexojmë Kur'anin besojmë se na afron me Zotin, marrim sevapë kur e lexojmë, shohim aty çka ka thënë Zoti dhe ne aty provohemi që duhet ta bëjmë, shohim nëse Zoti ka ndaluar për diçka edhe aty ne provohemi që s'duhet ta bëjmë dhe aty duket imani dhe besimi I njerëzit, po kështu edhe besimi në botën tjetër, nuk është një koncept I ftohtë, I akull, po prit se një ditë do dalim përpara Zotit. Ej, kujdes, o Zot, më fal, se e bëra. Pra është ai koncepti I reflektimit të vazhdueshëm, edhe ideja e caktimit të Zotit kur ndodhin gjëra dhe ne I kemi bërë sebepet apo nuk janë dorën tonë, prit se ky pasaj qenë caktimi I Zotit. Edhe domethënë është komplet përjetim tani më dhe nuk është thjesht një koncept I akullt I ftohtë dhe thjesht arsyeja. Islami është arsyeja, imani është shpirti. Për këtë arsye dhe vjen një fazë tjetër që është el ihsan, që ndoshta do të jetë për temën që ne do të trajtojmë. Kështu që besimi është një përjetim I të vërtet i le të themi i tematikave të caktuara të marra si të vërteta, të padiskutueshme dhe të mirëqëna, përjetimi I tyre. Për këtë arsye kur vim tek përkufizimi I imanit, që tham pak më herët, i besimit, e themi tham, është të besosh me zemër, ti pranosh këto të vërteta si të mirëqëna dhe të padiskutueshme me zemër. Pastaj vjen ai deklarimi, pra ka dy lloj deklarimesh, ka ai deklarimi se ti je I bindur që Islami është e vërteta, sepse arsyeja çon tek Islami, sepse gjitha linjat çojnë tek Islami dhe kemi një deklarim të dytë, ai deklarim që bron nga shpirti, ai deklarim që kur e thot njeriu mbushet vetë, ai thot la ilaha illallah. Është ndryshe kur njeriu e deklaron la ilaha illallah se është I bindur se kjo është një e vërtetë dhe arsyeja dhe logjika çon se nuk ka zot tjetër që meriton të adurohet përveç Allahut dhe se Muhamedi është profeti I tij dhe ndryshe kur njeriu e deklaron vetë pastaj. Edhe për këtë arsye si ta në hadith tha besimi vjetrohet në zemrën tuaj siç vjetrohet rroba në trupin tuaj. Prandaj tha ripërtërijeni vazhdimisht. Dhe prej formave të ripërtëritjes së besimit është që thuash vazhdimisht la ilaha illallah. Çdo formë përmendje Zotit siç do të vi tek pjesa e trajtimit më poshtë. Atëherë në momentin që njeriu e deklaron atë që e ndjen thellë në shpirt, na mbetet çfarë? Na mbetet vërtetimi ose përkthimi I gjithë kësaj që ne e ndjejmë dhe e kemi deklaruar me shpirt është në vepra, përkthimi I saj në vepra. Për këtë arsye Zoti në Kur'an është shumë interesante kur flet për banorët e xhenetit. Vazhdimisht Zoti thotë: "Innal ladhina amanu wa amilus salihati", ata që besuan dhe bën vepra të mira. Që do të thonë, besimi të çon në vepra të mira. Besimi e orëton njëri. Por kështë thjesht emocion dhe thjesht përjetimi brëndshën. Nuk është, jo, absolutisht, duhet të jetë pa tjetër I përkthyer në vepra.
patjetër duhet të pashmangshmërisht prodhon vetvetiu. Kur flet Zoti për shembull për xhenetlit thotë se kanë fal namazin. Kur flet Zoti për devotshmërinë thotë se ata që agjërojnë. Pra e ka lidhur gjithmonë konceptin e besimit, Zoti e ka lidhur me përkthimin e saj në vepra. Për këtë arsye, për ta mbyllur këtë pjesë të parë ose këtë pikë të parë, domethënë, Zoti kur na drejtohet neve për diçka se duhet ta bëjmë apo nuk duhet ta bëjmë, përdor atë shprehjen e bukur. Ja e juhe ledhina amenu, o ju që keni besuar. Po në drejtohet neve që i kemi thënë vetës besimtar. O ju që keni besuar, falni namazin, jepni zekatin. Sepse pas i keni besuar, tash më ka ndërkoha që të reflektoni. Pra, nuk mi afton, kam besuar që unë e di që kjo është e vërteta. Nuk mi afton. Deri sa njëri ju ta vërtetoj. Pra, është njësoj si temi njët, nuk mi afton licenca e mjekut, për të quajtur doktor derisa ti jesh aplikues, nuk mjafton licenca e një inxhinieri, për të quajtur inxhinier derisa ai të jetë aplikues njëtë. Ai okay, quhet inxhinier, po a është ai një inxhinier që mund të besosh një pallat, që mund të besosh një gradacel nëse ai s'ka bërë provë më herët? E njëjta gjë edhe me një mjek, nëse ai s'ka kaluar një kohë, le të themi asistence, një kohë prove, a mund të besosh atë jetën e njeriu? Jo. E njëjta gjë funksionon edhe me të qenin besimtar. Pra personi edhe pse e din që kjo është e vërteta, edhe pse është i bindur që kjo është e vërteta, edhe pse e ka deklaruar që kjo është e vërteta dhe un jam i antarsuar tashmë në këtë bashkësi të madhe që quhet Ummeti Muhammedit alayhis salatu wasalam, kjo nuk mjafton derisa ai ta vërtetojë një gjë të tillë me veprat e tij. Për ta mbyllur prapse ta disa për ta mbyllur, ta Hasan al-Basriu tha, shumë njerëz nga ne profetit thoshin që e duam Zotin shumë dhe Zoti i vuri në provë, thuaj, nëse me të vërtetë doni Allahun, ndiqni profetin. Kështu që gjërat janë të ndërlidhura bashkë dhe kjo përbën atë që quhet besimi në Islam, besimin i cili është i tresuar, i le të themi ndarë në tre pjesë, ka pjesën e ndjeshmërisë dhe të zemrës, ka pjesën e deklarimit që unë jam besimtar dhe jam krenar pse Zoti më bëri besimtar dhe pse zgjodha këtë fe dhe këtë besim, dhe e treta përkthimi i saj në veprat tona, që çështja e veprave pastaj është e ndarë në shumë le të themi në shumë kodik ose në shumë kapituj të larmishëm. Hoxh, imani ose besueshmëria në terma njerëzore dhe toksor është një mekanizëm që njerëzit e përdorin rëndomt dhe natyrshëm për ne. Natyrshëm i besojmë recetës së një mjeku, natyrshëm i besojmë lajmit të një personi të besueshëm dhe kështu ndërveprojmë me njëri tjetrin duke i besuar dhe jo duke qenë skeptik. Po ndërkohë në raport me Zotin, me lajmet e tij, është i natyrshëm besimi, pra cili është burimi i vërtetë i besimit? Është brenda njeriu, kërkohet, gjehet, ta dhuron dikush, pra cili është burimi i vërtet, ku buron besimi? Normalisht besimi si le të themi si tërësi vjen nga Zoti i gjithësisë. Pastaj janë njerëzit ata të cilët paraqiten përballë këtij besimi me reagimet e tyre. Pra, si më thonë, është një mirësi e ardhur nga Zoti dhe e derdhur nga Zoti në tokë. Janë njerëzit ata të cilët afrohen ose largohen prej tij. Pra, mbi të gjitha, zemrat, mendjet, udhëzimi është në dorë të Zotit. Por njeriu është ai i cili, domethënë, kur përballet me të, e dëshiron ose e refuzon. Për këtë arsye quhet ai i cili e refuzon besimin kafir. Pra, mohues, pra i ka ardhur, i është paraqitur dhe ky thjesht e ka mohuar, pra nuk e ka pranuar. Për këtë arsye fjala kafir do thotë mohues. Pra i ka është refuzimi besimit, jo mosgjetje e tij. Do të thotë ka ardhur alternativa dhe ti e ke refuzuar. Dhe nëse njeriu nuk i ka ardhur alternativa dhe vdes pa i ardhur alternativa, ky njeri në botën tjetër quhet i arsyetuar. Nuk quhet kafir, pra nuk e ka këtë, nuk e këtë term. Nuk dënohet në botën tjetër nëse nuk i ka ardhur alternativa. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Normalisht njeriu është i gatuar në atë formë që vazhdimisht është në kërkim të një të vërtete. Është i, sepse Zoti në natyrshmërinë e njeriu ka krijuar atë pjesën e shpirtit e cila, domethënë, vazhdimisht kërkon një prehje, kërkon një qetësi. Por gjëra interesante kur është folur për shpirtin, është folur, kanë thënë, domethënë, si një tip, le të themi, energjie që e vën njeriu në punë, e kthen njeriu në jetë. Kjo energji ka nevojë për një burim më të madh dhe më të fuqishëm energjie. Dhe ky burim më i madh dhe më i fuqishëm i energjisë për shpirtin është pikërisht besimi në Zot. Punët e mira, veprat e mira, lidhja me Zotin, kontakti me Zotin, duat dhe lutjet i japin. Për këtë arsye, njerëzit në përgjithësi kërkojnë besimin.
Pra nuk ka njëri mos kokçars ndaj besimit, edhe pse njerëzit po pamë pa mund duken si është diçka që e bën njeriu ndoshta në kërkim të saj të vazhdueshëm, a se po kërkon besimin, a se po kërkon lumturinë, a se po kërkon qetësinë, nuk është problem se çfarë termi I vend njeriu. Mirpo në fund fare ai kërkon një lloj qetësie, një lloj rehatie që nuk ja ofron askush tjetër përveç besimit. Për këtë arsye edhe Zoti I Madh lajmëron në Kur'an se ata që e dëshirojnë me sinqeritet besimin e vërtet, Zoti do t'ua mundsoj. Pra do t'ua japi mundësinë në këtë botë. Ulladhina hetadu zadahum huda, ata që e dëshiruan me sinqeritet, ky është kushti I vetëm. E dëshiruan me të vërtet udhëzimin, Zoti do t'ua japi sinjalin, Zoti do t'ua japi dritën, Zoti do t'ua japi orientimin. Pra mjafton që njeriu të dëshirojë dhe të dojë të arrijë të vërtetën. Nëse ai dëshiron ta dojë dhe ta arrit vërtetën, atë Zoti do t'ja mundsoj. Për këtë arsye edhe ne themi domethënë që burimi vjen prej Zotit, është prej Zotit dhe çdo gjë është e orientuar nga Zoti, mirë po njeriu nuk ka dyshim që ka të pjesën e tij të menaxhimit të situatës për sa I përket përballjes me besimin. Pra është njeriu në fund fare ai I cili domethënë beson ose nuk beson. Pavarësisht se Zoti çdo gjë e ka shkruar, pavarësisht se Zoti çdo gjë e ka përcaktuar, po Zoti I Madh me drejtsinë e tij e ka lënë njeriu të lirë, që kur përballet me të vërtetën, me besimin, ta pranoj apo ta mohoj. Për këtë arsye tha Zoti në Kur'an, po të dëshironte Zoti, do t'i kishte bërë të gjithë njerëzit besimtar. Atëherë pse nuk I bëra Zot besimtar? Sepse I kam lënë të lirë. Kështu që ai vjen nga Zoti si ofertë, si mundësi. Zoti e ka pajisur njeriu me mundësinë për ta nuhatur dhe për ta parë të vërtetën dhe për ta ndier të vërtetën. Pastaj është njeriu ai I cili pozicionohet. Në momentin që njeriu pozicionohet pozitivisht dhe ka dëshirë sinqert, Zoti I çel perden e zemrës dhe ai e merr dritën e besimit dhe këtu pastaj fillon komplet një jetë tjetër që është jeta si besimtar. Dhe ne, ndoshta ne brezion dhe joti e kemi përjetuar, domethënë këtë lloj ndarje mes të jetuarit jetës si le të themi njerëz që nuk kanë qenë të ajornuar shumë apo të angazhuar në çështjet e besimit dhe pjesën se si ka qenë jeta jonë mbasi jemi ajornuar në besim, se nuk do të them, nuk dua të them që kemi qenë jo besimtar, do bëm besimtar apo ishim mohu. Jo, domethënë kemi qenë njerëz që kemi pasur munguar besimi, ka munguar aplikimi I Islamit. Dhe ne e kuptojmë domethënë se çdo thotë jeta, ndoshta fëmijët tanë kanë vështirë ta kapin këtë pjesë sepse po rriten, si më thënë, me besim që është moshë të vogël. Mirë po ne e kemi të qartë dallimin mes dy jetëve ose mes dy botëve, një botë e cila ka qenë pa besim dhe sa bosh ishte dhe I mungonte boshti dhe një jetë e cila është me besim që pavarësisht sfidave që ka jeta apo vështirësive që ka jeta, mirë po është e orientuar gjithçka. Kosh, edhe pse në atë periudhë mungon të besimi dhe nuk lejo ishte krim, pra diktatura e ndalon të aplikimin e besimit, prap të vjetër të kanë pasur një shprej që thoshin pa din e pa iman, pra e ko konsideruar fatkejsi kur t'i kur thoshin se ky është pa din dhe pa iman, pra pa fe dhe pa besim. Ndërkohë që sot shumë njerëz po mundohen të jetojnë pa din dhe pa iman, a ka jetë reale, a ka lumturi pa din dhe pa iman, a mund të lumturohet njeriu dhe mund të arrijë sukses pa din dhe pa iman? Njerëzve ju mungon paraqitja një alternative të mirë. Për këtë arsye vrapojnë mbas asaj që ata mendojnë se do t'i lumturoj. Dhe mendojnë se pa din e pa iman, pra pa fe, pa besim, do t'jen të lumtur, do t'a shijojnë jetën më mirë. Në përgjithësi, këta njerëz që kanë vrapuar dhe garuar për një jetë më të mirë, pa din dhe pa iman, pra pa fe dhe pa besim, në fund të rrugës e kanë kuptuar që kjo lodhje, ky mund, ky vrapim, ky garim pas ka qenë bosh. Ata do ta kuptojnë një ditë se janë lodhur kot, ata do ta kuptojnë një ditë se kanë vrapuar kot, sepse është I puna e mirazhit në shkretir. Pra është një shumë I etur. Dhe ai sheh I duket atje sikur është një ujë në mes shkretirës, dhe ai vrapon në momentin që vjen I largohet dhe ikët duket sikur ikën më tutje. Edhe këta njerëz domethënë mendojnë se është tek fama. Ndoshta vjen në moment që mbas një stërmundimi ekstrem e arrin famën, pastaj kuptojnë që nuk ishte aty. Mendojnë se pasuria do të jetë ajo, leku në përduar, e arrin edhe atë pjesë, e kuptojnë që nuk është aty. Mendojnë se pasionet apo epshat apo kënaqësit do të ishin sekreti I vërtet, që vjen një moment që arrin dhe prapë kupton që nuk është aty.
dhe ne sa e sa raste kemi, domethënë rastet më të fundit, njerëz të mëdhej cilët konvertohen në islam dhe në besim, megjithëse kanë arritur majat në fushat e tyre, që nuk kupton këta njerëz vazhdimisht, domethënë janë në kërkim të vërtetës dhe vazhdimisht mbasi i kalojnë ato stacionet e mirazheve të rreme, e kuptojnë që jo ka diçka tjetër, duhet më parë lart, duhet më mu kthy tek Zoti për të gjetë vërtetën. Ndërkohë, gjithashtu ka dhe njerëz se cilët kur bisedon thua, po dikur kam pasagjëruar, dikur shkoja në një herë në xhami, po sot nuk aplikoj më. Pra duket sikur ka njerëz se e kanë gjetur për një moment imanin, po pastaj ai është po themi është dobësuar deri në atë lloj niveli sa gati ka humbur. A ka nevojë që të përkujtesemi për imanin, a rritet imani dhe çfarë ushqen dhe çfarë mban në jetë atë? Zoti Imam në Kur'an jep një ngjashmëri shumë interesante për besimin në Zot. Thot si shembulli i një llambe e cila lëshon dritë në një ambient. Kjo llambë që të funksionoj ka nevojë për një fitil, ka nevojë për lëndën djegëse që është vaji apo vajguri apo benzina apo diçka tjetër dhe ka nevojë për një shkrepse që ta ndezi. E njëta gjë funksionon edhe me besimin. Shkrepsja e besimit është la ilaha illallah. Fitili i besimit është besimi i njerëzit, besimi. Dhe lënda e besimit janë veprat, punët. Që do të thotë, nëse një nga këto të treja mungon, nuk ka besim. Kështu që ka njerëz që e kanë lëndën, e kanë fitilin, dhe e kanë shkrepsen dhe ka funksionuar në një kohë të caktuar dhe në momentin që ka mbaruar lënda ka filluar fitili të bjerë derisa ka rënë poshtë dhe është shuar gjithçka. Pra çfarë kanë nevojë këta njerëz? Këta kanë njerëz kanë nevojë për lënd, kanë nevojë që dikush t'u angrej fitilin dhe t'u andezi sërish. Është vërtet që ka prej njerëzve të tillë, cilët ndoshta kanë qenë aplikant të besimit, mirëpo në bazë të studimeve që ne kemi bërë është se le të themi dalja ose largimi i këtyre njerëzve ka qenë si pasojë e dy problematikave. Një, se këta njerëz nuk e kanë kuptuar mirë thelbin e besimit, e si pasojë siç e tha mbreti përballë Ebu Sufjanit kur i tha besimi nëse e kalon membranën e zemrës. Pra besimi tek ata ka qenë një besim akoma i pa kompletuar, i pa konceptuar ashtu si duhet. Për këtë arsye edhe e kanë humbur, për këtë arsye edhe ju ka rëshqitur nga dora, ama nëse besimi konceptohet ashtu si duhet, kuptohet ashtu si duhet, dhe te i kalon membranën e zemrës, futet në zemrë, atër ti është sigur se njëri nuk undali. Një, e dyta, dhe më thënë, largimi nga veprat, nga punët, nga ambientet të cilat e ruajnë besimin. Ti me të vërtet mund ta kesh kandilin, por në momentin që e vendos në erë, ai do të fiket. Edhe pse mund ta kesh lëndën, edhe pse mund ta kesh fitilin. Ti me të vërtet mund ta kesh kandilin, në momentin që i mbyll oksigjenin, do të thosë ai do të fiket, edhe pse është edhe kandili, edhe lënda, edhe fitili, edhe shkrepsja. Kështu që edhe puna e besimit, besimi ka nevojë për oksigjenin e vet, besimi ka nevojë për lëndën e vet, besimi ka nevojë edhe për ambientin e vet që të ruhet. Kështu që njeriu nganjëherë mendon ka dhe i problem tjetër, le të themi, që njerëzit mbështeten shumë te aftësitë e tyre në besim për të sprovuar një jetë. Ai thot tani jam mirë, kam kuptuar fen, nuk ka gjë që unë mbën të devijoj nga feja e Zotit. Në momentin që njeriu fillon dhe beson tek vetvetja e tij, se është ai i cili e arriti, ai i cili e mban, ai i cili e mbron dhe ai i cili mund t'i dalë Zot besimi i tij, këtu njeriu ka rëshqit. Dhe Zoti atij i jep një mësim kuptoj se nuk është ai, si më thonë, ai që e ka, si më thonë, posedues i vërtet imanit, apo ai i cili e posedon në të vërtet, por është një Zot lart me cilin duhet të kemi raportet mirë dhe mos besojmë tek vetvetja në këtë lloj mënyre dhe mos t'ia, le të themi, mos ja dedikojmë vetes. Walakinna Allahu habbaba ilaykum al-iman wa karraha. Sa Zoti në Kur'an do të thonë ty o Muhammed, kemi besuar, thuaju ju jeni bërë musliman. Akoma besimi nuk ka depërtuar në zemrat tuaja. Rasti tjetër, të lavdrohen ty o Muhammed, se tashmë janë besimtar. Pra e kalun fazën. Thuaju, është Allahu, ai cili ua mundsoi juve
që besimi të futet në zemrat tuaja, pra mos ja dedikoni këtë vetes tuaj. Pra dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra ose mund të jetë mos kuptimi i duhur i fes, mos perceptimi, mos njohja e duhur mbi besimin, ose mund të jetë, domethënë, pasimi kënaqësive i epsheve, mungesa e veprave dhe e punëve, largimi nga mjedisi i cili e mbron imanin edhe besimin. Pse profeti alayhiselam emigroi nga Mekka në Medinë? A nuk mund ta zhvillonte ai besimin në Mekë? A nuk ishin besimtarë ata në Mekë edhe pse nuk aplikonin normat e Islamit, ishin besimtarë. Mirë, por nuk ishte Mekka ambienti i duhur për të ruajtur besimin. Pra nëse do të vazhdonte puna në Mekë, siç kishte nisur, do të shkonte drejt venitjes. Dhe patjetër duhet gjetë një ambient i përshtatshëm ku fitili, ku lënda, ku kandili, ku gjëra zhvillohej dhe dilte drita e vërtetë e Islamit. Kështu që kjo dritë është një dhuratë prej Zotit. Është njeriu pastaj ai i cili kujdeset apo nuk kujdeset. Zoti, si më thënë, e bëri vetëm ta dha. Dhe të ka thënë, dëgjoj, që ta mbash këtë dritë, duhet të kesh parasysh 1 2 3 4 5 6. Dhe për disa prej këshillave horse, cilat janë këto momente që duhet të kemi parasysh për ta ruetur dhe për ta ushqyer, do të flasim pak në pjesën e dytë, vetëm një shkputje e shkurtër. Ndër miq, shihim pas pak në pjesën e dytë dhe rikthehemi sërish për të folur për imanin. Rikthehemi sërish në studio, miq, po flasim për imanin, cili është kuptimi i tij dhe cilat janë, po themi, refleksionet e imanit. Hoxha shpjegoi se për imanin të gjithë kanë nevojë dhe të gjithë janë duke kërkuar një lloj imani, një lloj lumturie e cila pastaj i bën ata të qetë. Dhe Hoxha thotë se për imanin duhet që të kthehet në aplikim në vepra të caktuara, cilat janë disa prej veprave që e mbajnë në jetë imanin, e shtojnë, e plotësojnë dhe e rrisin atë, sepse ne dimë që imani i profetit e selam bej sahabëve ka qenë një iman i rrallë që sot nuk gjendet. Absolutisht po. Pasi e kanë rritur ata këtë iman dhe çfarë mund të bëjmë ne në këtë rritje të imanit? Çdo gjë ka shkaqe dhe arsyet, dhe ne ndonjëherë domethënë përballemi me rezultatet dhe harrojmë që të analizojmë arsyet edhe shkaqet. Ne ndonjëherë merrem me problemin pa analizuar shkaqet që çuan deri te ky problem. Kështu që ndonjëherë ne ndodhemi përballë besimit të dobët, pa harrojmë se ky besim i dobët nuk vjen domethënë nuk vjen pa arsye, por ka edhe arsye. Po kështu edhe besimi i fortë ose besimi i madh i njeriu nuk është diçka që domethënë vjen thjesht me ndjeshmëri, po patjetër duhet të ketë vepra, duhet të ketë punë, duhet të ketë sakrificë, duhet të ketë lodhje, duhet të ketë lot, duhet të ketë përgjërim, duhet të ketë sjellje të mirë, edukat të lartë. Pra nuk është e lehtë arrijet. Për këtë arsye edhe njerëzit me besim të lartë apo me besim të kompletuar janë të pakët. Dhe pjesa tjetër e njerëzve janë tek ata njerëz që kanë besim të jo të plotësuar, dhe ka të tjerë që janë me besim të mangët, dhe ka të tjerë që thjesht e kanë kaluar pragun për të quajtur besimtar. Çfarë, domethënë, e bën besimin të fortë ose çfarë e rrit besimin e njeriu? E para është që njeriu të kthjellojë, le të themi, konceptet e tij në zemër në raport me Zotin, në raport me botën tjetër, dashurinë për Zotin, sinqeriteti, qiltërsia në raportet e tij me Zotin, me krijuesin e tij, frika prej Zotit, dashuria për Zotin, shpresa në Zot, siguria dhe, si më thënë, siguria është si puna e xhamit makinës që kemi ne. Ai xhami, nëse nuk e pastrojmë vazhdimisht, ai është xhami dhe ne mund të shohim, po nuk është qartësia e duhur, edhe puna e sigurisë. Ka nevojë që njeriu vazhdimisht ta ushqejë veten e tij dhe t'i thotë kjo është e vërteta dhe s'ka dyshim që kjo është e vërteta dhe s'ka alternativë tjetër përveç kësaj. Kjo është ai pastrimi që i bëhet xhamit dhe njeriu kthjellohet për rrugën, për jetën, për sprovat, për kanalet, për gropat, për drejtimin që duhet të mbajë. Fjala e mirë, urdhri për të mirë, ndalimin nga e keqja, ftesa e njerëzve në fe dhe në besim. Mos thuash fjalë kësia. Mos thuni fjalë të këqija, mos bëni thashë theme, mos bëni përgojime, mos merrni njerëzit në përgoj. Të gjitha këto janë pjesë e gjuhës, le të themi, ose veprave që kanë bënë me gjuhën. Pastaj vim tek veprat e vepruara, si më thënë, që është namazi, farz dhe nafile, sunet, që është agjërimi, farzi, ramazanet, po edhe të tjerat, që është, le të themi, zekati, ai që është obligim, po edhe sadakat e tjera, që është haxhi, ai që është obligim, po edhe umret që mund të bëjë njeriu, largimi nga gjunahet,
pra bërja veprave të mira, leximi i Kuranit, përmendja e Zotit, ishin tek veprat, tek ato dëgjues, tek veprat, siç e përmendëm, ndihmesa njerëzve në nevojë, të gjendesh njerëzve në nevojë pranë, të merresh, domethënë, dhe të angazhohesh me hallet dhe brengat që kanë njerëzit, dhe kjo është prej çështjeve që kanë bën me veprat. Të largohesh nga gjunat dhe haramet, domethënë, mos bësh imoralitet, të largohesh alkoolit dhe bixhozit dhe drogës, të jesh respektuos ndaj prindërve, mos t'i bësh keq njeriu, të gjitha këto të marra bashk e ruajnë besimin dhe e forcojnë. Të gjitha këto të marra bashk e ngrejnë imanin dhe besimin e njeriu. Pra, le të themi ai Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu apo Uthmani apo Aliu apo sahabët e tjerë, më thonë çfarë kanë pas ta njerëz me dy gjëra janë ndalluar. Diçka që e kanë ndier shumë në zemër dhe e kanë vërtetuar në veprat e tyre. Për këtë arsye tregon njëri prej të parëve tan, thotë nëse do t'i thoje filanit e përmend me emër që nesër do të vdesësh, ai nuk ka çfarë të bëjë më shumë. Ndërsa nëse do i thuat në njërit prej nesh që do të vdesësh mas një muaj, nuk di çfarë të bëjë më para për të plotësuar gabimet, mangësitë e tij. Ndërkohë vazhdimisht e gjejmë profetin e selam i cili e lidh çështjen e besimit e imanit me moralin e mirë, me edukatën. Ndërkohë që edukata është një cilësi me cilën njeriu e merr nga shembujt e tij familjar, nga shembujt e tij shoqëror dhe pse janë të lidhura kaq fort, kur ndërkohë që nuk duket pse do të jenë kaq të lidhura, sepse besimi është diçka që dedikohet Zotit për jetën në raport me të, si reflektohet në raport me njerëzit. Do të thonë besimi nuk mund të jetë besim nëse ti nuk ndjek të gjitha udhëzimet e Zotit nga A deri tek Z-ja. Për këtë arsye dhe Zoti ka udhëzuar dhe ka orientuar edhe se si duhet jetë edukata jonë dhe si e lejon me njerëzit. Sepse ndonjëherë ne do të thonë për këtë moral, po faktikisht moral në gjuhën shqipe nuk kupton thjesht atë që ka të bëjë me pjesën morale të njeriu. Faktikisht edukata dhe sjellja më i miri besimtar është ai që është më i sjellshëm, më i edukuari. Pra rregullimi i edukatës, rregullimi i sjelljes njeriu është pjesë e besimit të tij. Pse? Sepse Zoti është ai i cili, do të thonë, ndryshe nga të tjerët në Islam, është orientuar njeriu edhe se si duhet buzëqeshi, edhe se si duhet përshëndesi, edhe se si duhet ulet, edhe se si duhet ushqehet, edhe se si duhet hyrë në shtëpi, edhe se si duhet dalë nga shtëpia, edhe se si duhet të jetë raporti i tij me njerëzit që janë në varësinë e tij, edhe si duhet të jetë raporti i tij me eprorin e tij, edhe si duhet të jetë raporti i tij, pra në çdo detaj, edhe me kafshët, edhe me bimët. Pra Islami ka sjell normat që njeriu nuk duhet gënjesh, pjesa e edukatës, që njeriu nuk duhet mashtrohesh, pjesa e edukatës, që njeriu duhet të jetë domethënë burim shpresë dhe sigurie kudo që ti e dëmshirë. Të gjitha këto të marra bashkë, domethënë janë kapitulli i edukatës dhe i sjelljes. Ne themi Islami ka 4 kapituj: kapitulli i besimit, i doktrinës, kapitulli i, le të themi, i adhurimeve, kapitulli i marrëdhënieve ndërnjerëzore, ku është divorci, martesa, ku është tregtia, qeradhënia, kamata etj etj, dhe kemi kapitullin e edukatës dhe të sjelljes. Pra Islami ka 4 kapituj. Ti nuk mund të thuash që Islami ka 3, po këtë, jo, edhe këtë e ka përcaktuar. Përderisa Islami ka përcaktuar dhe normat e etikës, sjelljes, edukatës, do më thënë se njëriu është i kompletuar në besimin e ti, atëherë edhe kur është korrekt me pikrisht ato normat e etikës që ka sjell Islami, ka sjell profeti alayhisalatu wassalam. Unë vazhdimisht e them, për shembull, kemi disa momente shumë interesante kur flitet për shembull për disa norma edukative. Për shembull, njeriu kur teshtin duhet vej duart ose shamin apo diçka. Kjo dihet tashmë, po në momentin që orientohet për të para 15 shekujsh, kjo është interesante, kjo e bën shumë interesante. Thotë kur ti takosh njerëzit, mundohu ti jesh gjithmonë në fytyrë të çelur. Kjo është normale për kohën që jetojmë, nuk para 15 shekuj edhe e ka futur në besim një gjë të tillë, kjo tregon se Islami ka kushtuar rëndësi sjelljes dhe edukatës, dhe se sjellja dhe edukata është dhe sprovë vetë. Është dhe sprovë vetë, domethënë siç është sprovë me ufal, siç është sprovë me agjëru, po edhe me qenë i sjellshëm është sprovë. Njëri jo ka më të letë me qenë arrogant, me qenë neglizhent, me bërë çfarë ti doj qefi. Dhe në momentin që duhet të përmbahet edhe një edukatë të caktuar dhe një sjellje të caktuar, kjo është sprovë për njeriun, kjo tregon imanin dhe besimin e tij. Për këtë arsye është bërë dhe lidhja. Pra, nuk është besimi vetëm punë tona me Zotin, po edhe punë tona me njerëzit. Nuk është vetëm raportet me Zotin, po edhe raportet me njerëzit, dhe në raportet me njerëzit kemi disa kapituj, dhe një nga këto kapituj në raportet tona me njerëzit është të sjellja dhe edukata. Për këtë arsye dhe profeti alayhis salam ja ka bërë lidhjen mes besimit edhe edukatës dhe sjelljes. Madje ka thënë, njerëzit që janë më të edukuar dhe më të sjellshëm në mesin tuaj do të jenë më pranë meje ditën
e kiametit. Dhe kemi një rast tjetër kur profeti bën atë lidhje në mrekullueshme, thotë o pejgamber i Zotit, cila është ajo gjë që më shumë ti i fut njerëzit në xhenet? Tha takwallahi wa husnul khuluq. Devotshmëria, pra frika ndaj Zotit, pra raportet e tij të ndjeshme me mbikëqyrjen e Zotit dhe sjellja e mirë, edukata. Pra nëse duam që të masim ose nëse themi se ai etalon i matës i imanit është reflektimi në sjelljet e mira, edhe pse ne nuk na lejohet që të hym tek zemrat e njerëzve të gjykojmë se sa iman ka gjithë secili, po kemi me çka i matë. Sjellja e mirë është një tregues. Është një tregues i imanit. O Zoti shpërbleft. Amin edhe ju. Nërmish, folëm sot për imanin. Imani është jetë, është besim dhe reflektohet kudo. Reflektohet mbi gjitha në sjelljen tonë, në raportin tonë me Zotin, për gjithashtu dhe në raportin tonë me njerëzit dhe me krijesat e ti. Zoti shpëlef që na ndoqë, të mirë të kofshim. Selam aleikum.